Fashion dhe të njerëz, unë jam Arizoni edhe mas më këqyo në që jam bo si Arush, sa të kom të minë kom e shku më qeth, po deshta me bohimin e video, që shë pa në titull në video të qka qka se ka bo kërkush shqiptar, as kërë që të më thonë, 24 orë kom e hongër si Lionel Messi, po bash. Jam informu, kom këqyo shumë në për internet, jam hi edhe në për Instagram tina, ja kom kontrolu, ja kom këqyo, çka kanë tavolin, çka hanë, çka pinë, edhe e kom gjetë diçka për mëngjes, kom gjetë diçka për treg, edhe kom gjetë diçka për darkë, po edhe kështu me hunger me pijë gjatë kohës. Kështu që mas për qëtash është ora 12 ditës, kështu që nuk po vazhdoj me mëngjes, po pjanis e fill me treg. Ku pe bëj dreken, të një që e bëj darken, e njesën mëngjes, e ho mëngjesin. Ku dhe gjatë ditës kom me hunger në shkanaj sen tjetër, çka kom po ajë që hanë, kështu në përgjësin. Dhe tash të shihem, e këshyrim që ka hanë mesia për drek. Jo gjithë, edhe nuk është që ja kum qëllu në ashtar gjithë, po më përgjësi që ka e kum po. Njerëz, do më thonë, desha që i patë këtë pjesë. Një shikoq, sosni që që përgatita, mos u çuditni se dhe unë po çuditna çfarë pa një ka. Pas unë e kur vetë se kom bu, e asë në shpit, mua me përdo që kur se ka parë që shtu. Vesh po këshyrim, që është po delë. Nëse delë keqë, jo dhëma shëtë keqë, nëse delë mirë, delë mirë. Ta është e keqë kjo të psi, që mi thonë kësaj, ka me hi en, në furë. Edhe kompjirat kanë më pjek, edhe kjo në furë. Si të pjekën, si të kryhen, jo shimi apet. Sholla o tali mi një bëllëse. Njerës, u bu kjo, u bu në kompirat, veç pi qesë mbjot, pi dekorat që përmëj, edhe shihemi të tavolina. Okej njerës, su da shumë ngut, si ta shë kom parë dhe pak terminin për flokë, kom e shku, o kam vjene ekstrem shumë në zetë, po pa e përhu i hero ka do këtë mirë, në ta shëti nuk e di, shkojna me... Jo shumë e mirë, sosin është asë se kom bërë që është të amon që është duhet. Sa të nuk lezek e receptës që ka bërë, a më pa fërëzisht që është duhet pjata.
Më qëto dhe më rallë të më mënum sa ma shumë i me tut për me bo pjatën qëfare hangë nësi. Ko edhe të shka. Arrojmë edhe Pepsin. Nësi është reklamusi Pepsis. Kështë o kata ka dale edhe shihme ma vërë. Ok, njerëz, jena të darka. Të darka këmë po që pjatë që e përgadita pare, jo halon nuk e keni pa, po që ashtë këmë jo të regu. Arsyeja se pjatë ka zëjt ashtë qështu, masi që e këmë përgadit, është për arsyeja se të më thonë, kuzhina është pjesë në salën, ku i kom edhe këtë familjartë edhe... Nuk është nësërë së kur vetëm, kur qërështë, së kur të kishë shpis aty, e pra atë arsyeja veç e këmë gatu, edhe ta është të tyja o spjegu se qka këmë bo, të i qitë edhe pjesët. Mas parte, për me mbet ju ma shumë ku i ki pa këto qa ka qitë, qështë ka qitë, është puna, se ka faqe, do më thonë, në Google, që kalzojnë portalja, që më thonë, se qka është ushqimi preferumi mesis, që kalzojnë shambull që ta qështë e kanë gatu, kur që ka qef, do më thonë, mish pule, file pule, e të marinumën me panate bome, si loj shnitzle, ku ka qef edhe kashkavala ose mozzarella, po ta shumë mozzarella nuk po ta kështu që qita kashkaval, edhe sos domatesh prap ku pak vish me kep edhe me sos domatesh. Tash, për pës Pepsit, se zdeshka pra Pepsi me marrë për dark, nuk i kom pa pije tjera mesis. Thjesht, i kom pa ujë, do më thonë, edhe një birë, një farloj i birës, nëse gjoj pra po është qëtë qëtu. Po nuk përdore alkohol, kështu që ujë, se ajo po dije që ujë pinë shumë. Hajde. Shumë ekstrem ko ka e një. Kush ka qef? Që e ka kuzhinë e shtira dhe që mund për bëhë qëka të donë. Nërma po foli për një gjëranë atë të madhe, si jo për gjëranë atë në vogën. Për vërne, shumë e një. Dhe më thome që edhe njësra këmë në gjësë me bëhë. Së për ju ka të një që këmë e bëhë më për më në gjësë, amë ajo për dishë me si të ashtë për ata të masha që përsilën shumë, së nuk jam fanë se futbolit, nuk është që këqyri kush është kush. Ajo po dje që mesi këtë lutartë u shenë edhe ma shneshëm sot që kjo, së qëto që ka unë nga sot që në paka shumë shneshme, ajo po dje që hampeme për ime shumë a shumë, se sot që ham vetëm mish. Po une që ato që i këmë gjithë në për foto, që ato që i ka kalzu, që ato jëmë të ju bo, se ajo po kuptohë që nash ajo hanë ushime që në ngozovas nuk i kem. Po që ato që kom ujtë mi gjithë, që ato që kom ujtë mi realizu, që ato jëmë ka i bëjtë. Edhe thash edhe në fillim të video se kom thonë, që ose keni qefë në lojtar tjetër, ose far aktori, potëror, ose pa marë parasysh,
Atëherë, komentoni edhe unë du me këshirë me hime e lumëtur, qka po më ime qëtë. Këshirë me më avonë, për hojnë shosë për një meshë, e kështëm shumë e mirë. Shime tani. Së para se me flejtë, se ura është 12 natës, në shka me si ja flejnë ma herët. Para se me flejtë, deshtë edhe pak të shka me kërku, lejsë. Ku me si ja reklamon lejsën, ai në video ku shije të reklamu e ka të verdhën pa qetë, po s'pa të verdhën pa qetë, kështë që e mora kuqën. I akum hongër në herë, kom hongër po, është vishë me krypë. Dhe që mojnë men, gjenerata jemë, mësë du mësë na që jenë atë në dhejtës. E mojnë men, për para, s'ka pas shumë lojë qipësau, po kun edhe lejsi. Edhe lejsi u kun, u kretë një grimë qipësa ka pas. Tanë hetin a ngu për lejsin. Po ta që jenë darë shumë lojë qipësau, u darë shumë lejsi, mi rri pak gramozhen. Natën e mirë, e shihem njësë mëngjes. Jo, mirë mëngjesë njësë. Ora është dykon noni mëngjesit, ma herë të qova. Erdhëm të fundi i videos, do më thonë të mëngjesi. Në hunger mëngjes, do më thonë për një meshkën video mëngjes drejt dark, po në shkova drejt dark mëngjes për me kapë edhe ditën e dytë për me bo 24 orë rafshësën. 10 ura, zinë sa, zinë sa bohen rafshën 24 orë, për desi të bëjto, desi të ha rafsh bohen. Edhe e kom pa një fotografi të Leo Messis. Nuk pe kalëzë një edhe, se të t'i bërën në këto. Kur gjatë kosë këta ha ushimin, ja ka të fotografin që ka kom pa të hongër për një mëngjes. Ku mas parti që ka duhet është, janë portokalla, po jo mi hongër, po portokalla për me i shtryllë, për me bo dëmë, për me pi, kështu që gjë shkova e bleva uj, ish pak se. Je shkova e bleva qëta për me shkyll protokollat. Po s'ta pak vesh për video, falem derit. Edhe ta shtë që për shkyll të protokolla, të në shpër ju ka të zojmë matutje, që kena me po kështu që shime. Ishala për në mirë se nuk të di. Këtë gjë pas ka më shku gata. Ok, njërës. Dhe që ka pak shtu buna. Për që është dhe pak, për me qitë pak në Instagram story. Që është që nësë më kini në Instagram follow, atër bëma një follow se në gjatë gjithë kohës që është story. Ok, njës, i kryva, mështu që ti një nëra për flokë që i kom pak keq, po sa që oa për gjumit, e masë të i hasha këmë bugatë, e kom e dalë, kështu që për të ta i herë thash direkt të apoj videon, ku këthejem, që kjo fatë e kom gjithë të mesis, ku mesia shijet me një kërësan, ndorë, shijet një kafin të avolin edhe shijet që e ka gotën e protokollet, të pijes të protokollet. Kështu që valla me e shishme. Okej, që këtë gëmë në gjesi, jam siku i Lionel Messi's. Edhe njerë përdu me cekë. Unë nuk përdojmë që tash Messi hamë vëqështum, ose që e këmë hongër në din tikë si ajë, po jo më nuk thjeshtë me hongër qësh e këmë pa në herë të hongër. Dhe më tonë qatë të foto, ose video, qësh e këmë pa, qashtu
Jo më nume, imi tu. Qika ke 24 orë si kur leo mesi. Nëse kini qef si kur e ceka dhe komseka dhe njëhen, qo se kini qef si një lytar tjetër, si aktor tjetër, si kunktar, si pa ma parasysh, qërë që lypet ma shumë të komë më nume me po. Nëse vinë këtë kanal, bënë like and subscribe, bënë pjesë Dream Team, bënë pjesë ekipë të andrëve. Falim dhe shumë qërë që është video, shihemi e në tjetër.